Xheneta Fetau befason djegësit me transformimin e saj të guximshëm. Ish-banorja e Big Brother Kosova, Xhenet Fetau, ka bërë bujë në rrjetet sociale me ndryshimin e saj më të fundit. Përmes disa fotografive të publikuara në Instagram, ajo i la ndjekësit e saj të habitur me një pamje krejtësisht të re dhe të guximshme. Ajo u shfaq me një make-up intensiv, duke theksuar syt me një stil smoky, ndërsa flokët i kishte stiluar gjysmë të kapura, duke i dhënë një prekje elegante dhe moderne dukjes së saj. Por nuk ishte vetëm grimi ai që të roqi vëmendjen, edhe veshja e saj ishte unike dhe plot stil. Ajo kishte kombinuar një këmish me jelek dhe një fustan të shkurtër, një zgjedhje që reflektonte vetbesim dhe stil të veçantë. Përveç paraqitjes së saj tërheqëse dhe përshkrimit i postimit të roqi vëmendjen, me një qëndrim sfidues dhe të sigurt, Xheneta shkroi: "Tani, bëj çfarë dua unë." Ky ndryshim i saj u prit me reagime të shumta nga ndjekësit, të cilët e komplimentuan për pamjen.